Miratohen ligje, por pa argumentime dhe pa diskutime. Tymi bardh, por nuk ka asnjë marrëveshje, asnjë konsensus. Luftë për pushtet, por karriget janë përmbysura. Gjithçka ndodhi vetëm në 19 minuta brenda parlamentit, ndërkohë që jashtë drejtësia e re është duke u kujdesur të shkund pluhurin nga dosjet në arkiv. Spak politik apo politike spakut? Sigla. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues të Report TV, mirë se vini në Frontline, si çdo të njëjtë në orën 20:00 dhe të martave në orën 18:30 me Frontline Interview. Jeni së bashku me mua Marcela Karapanço në transmetim të drejtë për drejtë. Padyshim, fokusi i ditës së sotme ka qenë me sy e vesh tek parlamenti, por gazetar shumë pak e gjithë zallamahia e madhe që ndodhi edhe sot. Duke të njëjti skenar si me të njëjtën e kaluar, karrige të përmbysura, por që ka ndryshuar le të themi ngjyra e tymit. Flakadanët nuk mungu Ana sot zoti Koreshi le të themi ishte protagonisti që i vuri flakën, i nxori tymin e bardh parlamentit, por nuk jemi në Papa Cistina, pasi nuk kemi një marrëveshje, nuk është arritur asnjë konsensus, por do diskutojmë nëse ka një ngjecie ose jo të gjithë këtij diskutimi, kërkesave të opozitës, nëse do të mund të marrin ato një përgjigje apo majoranca do të vazhdojë përpara duke ecur me miratime ligjesh që absolutisht qytetarët në mesin e asaj kakofonie dhe sot edhe me vranësira mbase si një mjegull vjeshte, duke qenë shumë e nxehtë se sa mund të ishte parashikuar, do të mund të miratoj ligje pa pasur diskutime nga ana e deputetëve. Nga ana tjetër, duket që edhe SPAK duket se e ka mbërthyer mirë politikën dhe nuk po e lëshon dosje të shumta, të cilat mes të freskëtave që do diskutojmë sot, ka edhe shumë të cilat kanë qëndruar në arkiv edhe të 10 apo 20 viteve më parë, janë duke u diskutuar. Për këtë kam sot kënaqësinë të kem në studio zotin Panosoku. Faleminderit Nis Mathurje. Mirë se vjen në Frontline. Mirëgjeta. Avokat, kemi gjithashtu edhe Kujtim Çakranin, avokat, faleminderit, mirë se vini në Frontline, avokat. Çakrani, okay. Halit Varteri, faleminderit, mirë se vini në Frontline. Poli Hoxha nga Alfa Press, faleminderit, mirë se vjen në Frontline. Një bisedë e cila do të nis me një pyetje të parë, cilën dua ta shtroj, duke pasur një fotokopje të seancës së kaluar, dua të pyes fillimisht Panosokun. Njëjtë skenar, njëjtë ngjarje, ndryshe ishte vetëm tymi, nuk ishte blu, ishte i bardh, a ka ngecur aksioni opozitar apo majoranca po vazhdon të ecë përpara e duke shpërfilluar atë çfarë bën opozita? Shiko, duhet kuptuar një gjë. Kërkesat që ka opozita për çështjen e, domethënë mbi të cilat është ngritur aksioni opozitar janë absolutisht të drejta. Paktën pjesa e komisionit sepse pjesa e marrëdhënieve të brendshme brenda Partisë Demokratike janë shumë pak interes për publikun. Problemi që kam unë me të gjithën këtë është forma me cilën është gjetur të reagoj. Pra, duket sikur forma ka një hall tjetër për tek këtyre kërkesave që ka bërë opozita. Pra, çështja e komisioneve absolutisht shumë e drejtë. Sepse do duhet kemi një komision për çështjen e Portit Durrësit. Për ta kuptuar. Të hetohet, pse nuk hetohet? A, bravo. Duhet hetohet Portit Durrësit sepse është premtuar që të nisej, është nënshkruar nisja e punimeve në janar të 2023-shit. Po mbaron 2023 nuk ka nisur akoma punimet. Ishte premtuar që në gusht të dorëzoi bloku i parë i Portit Durrësit me ndërtesa, pasi njerëzit kanë bërë para pagime, nuk ka nisur akoma punimet. Po, kanë bler ajër, gjithsesi, deri më tani. Kjo është një çështje, si? Kanë bler ajër deri më tani. Po, kanë bler ajër. Praktikisht, po. Pra, kjo është një çështje e cila në një Shqipëri si e jonë. Ajër, jo, projekt. Projektin, janë me qef në mendje, domethënë, në mendje janë me qef. Okay. Pra, ideja është që deri më sot ky projekt nuk ka ecur para dhe në një Shqipëri si kjo jona, ku skema të tilla ti gjen sa zgjohesh në mëngjes, më kupton? Direkt të shkon mendja për keq. Kështu që patjetër që ka nevojë për një hetim urgjent të çështjes së Portit Durrësit dhe gabime administrative pikë së parë. Natyrisht që ka nevojë për një hetim edhe për çështja Beketi. Edhe çështja Beketi është një çështje shumë e nxehtë. Qeveria shqiptare ka parashikuar në buxhet që të paguajë 130 milionë euro. Do të duhet patjetër që të hetohen sepse këto janë lekët tona. Kush janë fajtorët? Pse po paguajmë 130 milionë euro pa pasur fajin e shqiptarët? Ne kemi asnjë faj. Por të gjitha këto, edhe komisionet e tjera, të cilat kanë komisionet e tjera, natyrisht, nuk diskutohet. Por të gjitha këto bien poshtë në momentin që ti shikon se si kush është rruga që ka zgjedhur opozita. Pra në qoftë se do të kishim një opozitë e cila ishte interesuar vërtet për të zgjidhur këto çështje. Për të thirrur komisionet, ka rrugë institucionale.
Nga një herë kur forma te kalon substancën, atëherë qëllimi nuk është substanca, është forma. Nga një herë kur mënyra se si kërkohet diçka është më e fortë se sa ajo që ti kërkon. Pra, e lën e hija atë që ti kërkon. Qëllimi është i saktë i duhur i opozitës. Po, substanca pra, se si po e mënyra kërkon? Duket okay. Sikur nga që e ka te kaluar për nga pesha, për nga zhurma, për nga vëllimi i ngjarjes, e ka te kaluar substancën, duket sikur që ka forma në vetvete. Qëllimi. Nuk është më të kërkojmë komisionet, po që ka të bëjmë rëmujën. Dhe ky është problemi që ka me aksionin opozitar sot. Pra, në qovë se kjo, pastaj, më pas, reflektojt e fakti, a është aksionin opozitar për qëllimin e komisioneve, apo është për hallin e Sali Berishës. Ah, okay. Se këtu, këtu ndahet. Dhe dashtrojmë të pyetje tani dhe të marim pak... Jo, do me thënë, një qytetar, një qytetar po, që do... A ka të drejt një qytetar të këtë dyshime... Ka të drejtën e ka të drejtën të ngrit ka të drejtën e revoltën në parlament. Pra ka të drejtë që të dyshoj, por derisa këta nuk po zgjidhin rrugën institucionale. Zotri, ka një gjykatë kushtetuese. Se nuk e shfrytëzoi. Në të tilla raste përgjigjet në kohë reale. Po. E cila mund ta vëj faremi në funksion mekanizmin, opozita mund ta vëj faremi në funksion mekanizmin dhe ja, morëm ato të gjykatës kushtetuese dhe i ndërtuam komisionet. Dhe filloi puna normalisht, ajo gjëja e mirë që do duhet të bënte. Por fakti që ne po e mbajmë kështu te kjo mosbindja civile, më duket se jemi për hir të mosbindjes civile. Pa njerëz. Pa shkuar tek protestat, po do ta themi. Jo, aty brenda parlamentit. Zoti Valteri, cili mosbindje familjare. Sepse këtu kemi një familje që nuk i bindet ligjit. Ideja është që a duhet të jetë, pra a është qëllimi vetë komisionet, apo është qëllimi me kriju kaosin? Zotë Valteri, cili është qëllimi vërtet i këtij aksioni që po ndërmerr opozita aktualisht në parlament para, prej 2 javësh tash? Me gjithë respektin për ligjvëndësit, se e kanë humbur udhën për të qenë të tillë këta të opozitës, do të them që nuk është një aksion. Kjo është një aksiom e çuar nga Sali Berisha në një copë letër dhe janë disa gdhë aty që i shkojnë nga pas dhe bëhen pjesë e planit të Berishës për të bërë këtë destabilizimin e kuvendit, për t'i dhënë shqiptarëve këto karrige përmbys, herë ngrerë vini, tymin e bardhë, herë gazi, tymin e zi, ose rozë, se gazit i shkon tymi rozë, herë ky korreshi këtë të bardhin, dhe... Në fakt, po, ishte Saljani po blun në mavin tuaj. Nuk e di, se si mirë gjithë thome emra. Okay. Dhe në fund ditës, mbaron ajo 20 minutë që 30 minutë, që i dhanë ushimin ati elektoratit cilët pretendojnë që Berisha është ndryshimin vënd, dhe në fund ditës nuk bën asgjë, thjesht nuk lejua një seancë të ndodhë normalisht. Qeveria, dhe asnjë gjë nuk kuptuan çfarë miraton qeveria sot. Kujt amendamente po, urazuan? Për çfarë ishin? Qeveria mund të kaloj afera korruptive pa debat, i lindë gjithë drejta e mundshme se për sa kohë. Në kaos po. Pra këtë po të them. Nëse do ta ketë qëllim, nëse mund, nëse do të kishte deputet të përgjithshëm që janë votuar në atë kuvend për të mbrojtur interesat e qytetarëve, do të thonin jo. Unë dua ta gjej projekt ligjin, dua ta kundërshtoj projekt ligjin, dua të shikoj problemet e projekt ligjit dhe çdo ligj që kalon aty janë para të taksa paguesve që shkojnë çorrazi pa e kuptuar, Pano, Haliti, Poli, apo kujtimi se për çfarë po kalojnë këto para. Problemi është këtu, se e thash dhe sot në zonën time elektorale në Kamës. Një Berisha herë nuk ka njerëz që ta ndjekin nga pas. Mirë, mos e harrojmë ja, pjesën e protestave. Okej, okay, po më gjithsesi do të pyes më vonë. Një vajzë kryetare rajoni atje, e mrekullueshme, Nertila të mbledh më shumë njerëz se Sali Berisha sot atje. Se bëri thirrje për revolucion, të mblodhën 30 veta para PD-s. 28 ishin drejtorat përgjithshëm që kanë ndetur 8 vjet kanë vjedhur paratë e shqiptarëve dhe 2 veta ishin roje që i kanë ndetur nga pas Sali Berishës. Nuk ka njerëz se nuk e ndjek njëri revolucionin imagjinar. Se revolucion... ne kemi parë edhe protestat po që ka bërë zoti Berisha. Po për zhargonin që po vëplas, po kujt i plasi që tu sekuestruan ty 30 pasuri? Se nuk është problemi të... Mbajmë pak etikën, okej, po gjithsesi. Jo, më falni, po ta them edhe një herë. I referoni qytetarëve dhe kemi respekt për secilin. Asnjë qytetar të Shqipërisë nuk ja ndjen fare, sepse ka probleme me trafikun, ka probleme me ujin e pishëm që i vjen i ndotur, ka probleme me pagesën e energjisë elektrike, ka probleme tek spitali, ka probleme tek hipoteka, ka probleme tek çmimi i ndërtimit në Tiranë që po trefishohet nga vit në vit.
ka probleme se nuk ka para të paguaj rishfetin aty ku përplaset ku ka problemi dhe nuk janë dien fare për problemin që u sekuestruan 30 pasurisa Liberishës. Okay. Shqiptarët janë në futu në qorsokak me këto opozit që duhet qojmi ne për me Gonigalin pëse u bëra unë ngrata, duhet qojmi neve në protest. Se më shumë. Ja, për me Gonigalin do qojsh për kryeministrin e vëndet, do qojsh për Leon Gradën e Zotin Berisha. Drejtësia amerikane, politika shqiptare duhet heshti. Se mos flasim me gjithë patosin politik, po flasim atë çfarë është vërtet. Përsa ko drejtësia amerikane nuk është shprehur, nuk mund të flasi Saliu nga Vigjidoli. Kur flet drejtësia amerikane, gjithë bota hesht. Kur ata shprehen, nuk ka lindur njeri në botë që të korruptoj drejtësinë amerikane. As Edi Rama, as Sali Berisha, as Ilir Meta, as Lulzim Basha. Problemi është tu që ne sot kemi një opozit të kapur, kemi një opozit të shkërmoqur, që lejon një mazhorant e cila bën gabime të një pas njëshme dhe nuk është e përgjeshme. Zoti Valteri, opozita, zakonisht termi kapur përdoret për mazhorancën që është e kapur. Si është sepse kapur ka qeverinë dhe i ka të gjitha pushtetet dhe mund shumë, të kap. Shumë, po, jo, të kap, pra, po të kapur është opozita. E kapur, sa mund jetë e kapur një opozit? Nga kush është e kapur? Nga kush është e kapur? Nga vetë mazhoranca. Nga mazhoranca. Po patjetër. Okej, okay, jo nga vetë brenda opozitës, se do këtu duhet të kuptoja. Sepse okay, janë tender në loj, janë prona në loj, janë emërime në potike në loj. Çfarë interesi ka atërën si? Në këtë mes mazhoranca ta kapi opozitën? Si, çfarë interesi ka? Që të ketë atë lloj skeme në parlament, që mos lejoj atë zotrin atje që delë dhe fol për hallet e problemet e qytetarve, okay. që mos ketë ai status quo, mos ketë ligje elektorale, mos ketë listat hapura, mos ketë prag kombëtar dhe të ketë të lloj sistemi zgjedhor dhe të rrinë pakti 2008-s që kanë bërë. Po mirë, se opozita ka qejf që ti bën gjitha këto të japin në teatr gjendje. Ne të dy jemi një mosh. Ne të dy jemi një mosh dhe kemi lindur në 90-ën pothuajse dhe kemi po të njëjtët faktor politik që me marrveshjen që kur i ka sjell Ramizalia aty gjithë bash. Nga i pari të kej fundit, vazhdojnë që të qeverisin vëndin. Absolute. Dhe ky është pakti që i mban të kapur me një i tjetrin, dhe bëjmë gabime procedurale, jo e qojnë ku vënd, jo se qojnë ku vënd, dhe pse ju mendoni që SPAK-u okay, është i paft profesionalisht që të ndjeki procedurën për të arrestuar apo për të çuar për mandatin e Sali Berishës. Okay, pa tjetër që këto janë gjitha makinacione të arritura në marrëveshje me një i tjetrin. E qartë. Zoti Hoxha, cili është qëllimi i opozitës në gjithë këtë situatë që po sjell? A e zgjidhin, a japin zgjidhje flakadanët dhe karriget e përmbysura, apo zgjidhja për krizën mund të vinë nga bisedimet në tavolinë? Shko, puna e flakadanëve njërë është një histori në atë parlament e parë, edhe me ish prokurorin e përgjithshëm. Me votimin, me 69 vota. Është parë dhe më keq. Rrëshonte tymi, ishte i kuq. Ka precedent nga pikërisht nga kjo pjesë opozitës, është pushtuar salla, është bërë grevë, pasaj Berisha bashkë me Jozefina Topallin, kanë vazhduar dhe kanë bërë mbledhjet, apo jo, në qofse ju kujtohet, te salla e konferencave dhe kanë bërë ligjet çfarë kanë dashur. Kështu që, si rrugë, si ide, si ashtu është një eksperiment i përsëritur disa herë dhe të besosh rezultat të ndryshëm, atëherë shtrohet pyetja pse, pse e bëjnë. Njëherë dua të them që kanë jashtëzakonisht shumë të drejtë dhe nuk shikoj sepse këtu mbysin këta domethënë kanë të drejtë për këtë çështjen e komisioneve, por jam shumë dakord me Panon domethënë për rrugën që duhet të zgjedhin, unë do shtoja edhe një rrugë tjetër, sepse pro komisioneve janë edhe pjesa që nuk vete fare në parlament që s'do të bëhet pjesë e kësaj bashës, ka depozituar disa komisione interesante, madje edhe një komision që është përplasur nga Zment Bardhi me Berishën, do ta shtoja unë investitor strategjik që ndërlidh gati të gjithë duke përfshirë dhe portin e Durrësit, është shumë i rëndësishëm për sepse po dalin dhe në SPAK. Tani, çështja është që unë po marr që t'i kthjellojmë dhe pak njerëzit. Po marr herën e fundit që ka qenë komisioni për inceneratorët. Nuk donte dhe e kishte mizën në kësul dhe çfarë s'ka bërë kryeministri Rama dhe mazhoranca për ta bllokuar. Partia Demokratike çfarë bëri? Përveç se unë do që rruga institucionale ka një vendim të kushtetutës, ka bërë një presion, ose më sakt, nuk do të se ka marrë edhe konotacion të keq dhe fjala lobim këtu në Shqipëri, duke si gjë e keqe. Po, po, se shënë të rusët, direkte, ta hatashojnë direkte me rusët. Por, partneritetin ka shfryzuar, partneritetin, perëndimor, dhe në dijenin tim edhe këte e ketë sigurt, nuk ishte për të bërë ai komisioni tabaku inceneratorve, në që se nuk do këshë ndëryrë Amerikanët.
Gati me gjysmë dhune, e pranoi dhe ishte një komision, pavarësisht se kjo pjesë që e Berishës votoi kundra arritjeve të atij. Se janë disa gjëra që duhet i themi apo jo, votuan kundra. Kundra raportit tabaku. Po, me finalin. Gjithmonë me dy raporte kanë. Pjesa e Berishës votoi kundra. Jo majoranca, majoranca po e po. Voli me raportin vet. Majoranca është në rregull. Edhe vetë brenda vetë. Po, pra, këta që po bërtasin më shumë kanë votuar kundra raportit tabaku. Dhe është një nga komisionet që u shfrytzua. Kështu që komisionet duhen me patjetër dhe madje madje mund po ju them dhe po ju rikujtoj edhe një fakt që dhe vet kreu i SPAK-ut tha po, më tha na ndihmojnë, tha. E ke përsëri, shumë mirë është që të bëni komisione. Tani pse nuk kontrollohet drejtësia me këtë rregull? Tani të themi pse çfarë po ndodh. Kishte një shkrim zëri Amerikës pak më përpara që thelbi i shkrimit ishte mbështetësi deputetët mbështetës të ish kryeministrit vazhdojnë ngren karike përmbys dhe hedhin flakadan. Socialistët ngren dorën dhe votojnë. Kjo ishte një sentencë që më pëlqeu, domethënë, dhe ç'a tregon kjo? Tani, kush është thelbi gjithë kësaj? Unë nuk mund të paragjykoj, aty mund të ketë shumë deputetë që janë të mërzitur, të nervozuar me komisionet e tjere tjere, por konfundon me interesa momentale, momentale të individve të caktuar. Për shembull, tek Zoti Berisha konfundon me faktin që është po, në hetim. Në hetim, po. Sepse çfarë ndodh? Edhe këta të tjere që përpiqen bëjnë si kur distancohen, po thonë, jemi me Berishën, thonë, kur vjen puna për kushtetu shmërinë e komisioneve, por nuk jemi kundra SPAK-ut. Por çfarë ndodhë? Berisha, sa po del nga parlamenti, ti e gazetare me shumë përvoj dhe nga më të mirat politike, sa po del nga parlamenti dhe fillon kushtetu shmëria, komisionet, këto, gjysma, pasaj fillon organizata kriminale, SPAK, Skap, e kishte edhe të stampuar. Dhe në këtë dhe tani çfarë do të diskutoj pak për të bërë dhe në këtë mënyrë, domethënë, në këtë domethënë njeriu nuk mund të ndahet dhe mbështetësi i Berishës nuk mund të ndahet njeriu domethënë me thik. Është njeri, është njeriu ka problemet e veta. Është ske. Tani e gjitha kjo është një mishdhije, do të thosha unë, brenda kësaj kauzës së drejtë për kushtetshmërinë etj. Dhe pastaj rezonon edhe me disa gjëra të tjera, nëse të bëj një, nëse ne jemi gazetar duhet të flasim edhe me fakte. Të bëj një ashtu në datë 16, po të shikosh vendimin, aktin. Është mandatën e 16/112 akti. Ka nisur me 21. Në datë 18, në datë 18 bëhet mbledhja e përbashkët e këtyre pa kamera, pa gazetar, që u zbardhën nga gazetar pasaj më vonë, grevë në urisë. Ku shpallën grevë urie dhe radikalizimin. Domethënë, në datë 19, është prapë akti kthehet në vendim gjykate po 112, dhe pastaj në ndodhë arestimi i Amarbër Maltezit dhe shpallja zyrtare. Pra, ju nuk besonit e rastësia, zoti Hoxha, apo jo? Jo, unë po them faktit, tani gjitha këto mblidhen, dhe gjitha këto e konfundojnë, domethënë, kauzën e drejtë për që është e drejtë. E bëjmë pis, do të thosha unë, se duhet ketë një mënyrë ndarje. Ose për shumë shikoj dhe këta të tjere. Nuk thonë të këtë që rastësia mbreti botës. Jo, së është rastësi fare. Kjo, sepse kjo është një proces që ka filluar që pas shpallis në ngratët të zotit Berisha. Po, kemi gati 20 vite që jemi me këtë betejë. Dhe që pritej, që është ja partizani, pritej, jetimi, dije, po shkon të drejt bylljes, po kështë se pritesh. E qartë. Kurse komisionet këj ka penguar gjithmonë. E mirë, a duhet të shpallë për fikrisht për komisionet. Rama i ka penguar gjithmonë. Po s'kemi patur karige dhe flakandan. Jo, nuk kemi pasur. Sa realisht e ndihmon një komision hetimor parlamentar drejtësin? Pra SPAK-u në këtë rast, nëse kërkohet të hetohet nga ana e politikanëve për inceneratorët, për investituesit strategjik, për çështjen e Megonigall që drejtësia vazhdon flet në Amerikë. Pra, cili është ky raporti që mund të ishte një formulë e saktë që do mund të shërbente këtij raporti mes parlamentit dhe drejtësisë, pa e cënuar njëra tjetrën? E do për shqiptarët? Po. Nuk ka funksionuar asnjëherë. Po qoftë edhe në botë dhe në eksperiencat perëndimore, komisionet parlamentare nuk para funksionojnë. Funksionojnë pa dyshim hetimet e prokurorisë, serioze, etj. Por komisionet
Edhe politika i ka anatemuar, sepse po do të mbyllësh një çështje, kanë thënë si Andreotti apo Churchilli, mund të bësh një komision parlamentar. Por unë duhet të ndalesh atë fakti që një opozit, në pikpamja, përman në pikpamja juridike, ka armën e saj për të kundështuar ka komisionet parlamentare, për të gjetur ku ajo mendon se mund të ketë shkelje të ligjit e tjera e tjera. Në momentin që ti ja mohon këtë drejtë, kushtetuse, çdo opozite do të thotë që ti atëre nuk e llogarit. Sepse fundi-fundit në botën perëndimore që ne mendojmë të shkojmë, opozita respektohet. Dhe respektohet në bazë të kushtetuse gjithë normave, rregullave të gjitha. Tani, nëse do ishte ju unë, nëse nuk do na aprovoj kjo kërkesë për komision apo për diçka tjetër, çfarë mund të bëhe? Do të ndiqej rruga për gjykatën kushtetuese? Atëherë aty më qëndron te gjykata kushtetuese. Gjykata jonë kushtetuese është një gjykatë e cila ka çështje aty, ka çështje butrinti po ta marr ka një vit. Çështja butrinti është çështja më e thjeshtë. Për një orë zgjidhet. Një orë. I kërkon prova, siç ka prova çdo gjykata nga persona të cilët kanë bërë ankimin. Pra, ka një vit. Dhe ajo nuk ka marrë akoma vendimin. Ti gjykata kushtetuese e shprehur një herë për komisionet. Sepse ka kthyer problematikën që ka patur me çështjen kur i kanë dërguar për zonjën Gjaçka për ta donin të mandatit. Pra e kthyen ata dhe sot eksa ditë nuk është në parlament nuk është diskutuar realisht. Gjykata janë kushtetuese mund të ketë çështje, por çështja më emergjente janë çështjet që japin që kanë një rilevancë politike, siç është siç janë këto. Tani, nëse gjykata kushtetuese jona nuk shprehet për çështjet janë të rëndësishme, sepse butrinti nuk është një çështje që ne mund ta anashkalojmë. Se ne po japim një pasurinë tonë kombëtare, që është mund të themi identiteti ynë kombëtar, dhe ajo nuk shprehet sot. Imagjinoni ju tani që do kërkosh ti që un kam të drejtë të më japi majoranca mua që un të ngrë komision parlamentar. Mirë, pra, po, të gjithë të situatë. Avokat, dhe kjo avokat nuk është bërë sepse tani, po diskutohet për çështjen e butrindit apo po diskutohet për mandatin e zonës Gjaçka atje. Po kjo protestë bëhet sepse nuk janë ngritur komisione. Sem opozita nuk preferon ta ndjek të rrugë që i takon. Problemi qendror, nëse një gjykatë. Shikoj, nuk e shfrytëzon këtë. Në nënin 78 të kushtetutës është e përcaktuar me 1/3 e kërkesën e 1/3 të 35 deputetëve ligjvënëse, ti duhet të ndërtosh një komision parlamentar. Pra e ka të taksative, nuk ka lënë mundësi, mundet apo nuk mundet, që ti pastaj të ankimosh në gjykatën kushtetuese. Tani, opozita armën e vetme ka këtë, komisionin parlamentar. Komisionet parlamentare këtu në këtë vend duhet ngritur urgjent, po e di kush problemi këtu, problemi është se nëse do ndërtosh komisione parlamentare, do ndërtosh si shta dhe panua pak më parë për portin e Durrësit. Po ju keni anashkaluar fakt tjetër, dini që është edhe porti i Vlorës apo jo? Keni qenë ndonjëherë në Vlorë? Është prishur, s'ka port më në Vlorë. Po shitur dhe ajri, po shitet në Vlorë ajri, s'ka më dy portet më kryesore. Po punktu është kapic, çka s'ka. Në më portet më kryesore të Shqipërisë që janë porte, që jo vetëm porte, po janë edhe pasurina pikpamja historike jona. Nuk ekzistojnë më pra. Kan filluar në portin e Vlorës, është hapur gropa. Kështu që porti i Vlorës, po ti ke investitor strategjik, ti ke 40 investitor strategjik që ti nuk i di ku i kanë burimet e financiare që investojnë në Shqipëri. Ke 40 investitor strategjik sot që ti nuk di ku i ke burimet. Kam bërë unë për një investitor strategjik Karavasta se më ka zënë pronat e mia dhe spaku e pushoj dhe unë i qova dhe provat, i kam quar çdo informacioni që ishin në offshore dhe nuk jetoj. Tani, komisionet parlamentare prandaj ngrihen. Po prandaj ndërtohet. Po pse opozita nuk e shfrytëzon këtë mekanizëm? Ai është problem pastaj i opozitës, ai është problem tjetër, unë flas analogjore. Në rastin hipotetik, majoranca në një moment luajti nga mend, le të themi, në rastin hipotetik dhe nuk do të pranoj të komisione. Un po tisha politikan. Opozita pse nuk e kërkon të drejtën e saj atje ku i takon në gjykatën kushtetuese sepse majoranca nuk është zoti. Gjykatë kushtetuese. Ai nuk është interpretim, më falni sekond. Në gjykatë kushtetuese kërkohet kur ti kundërshton një ligj të caktuar që është votuar në parlament dhe ti e godet në gjykatën kushtetuese. Sepse është ligj antikushtetues. Po një në nënin 73 ta thash pak më parë. Është e përcaktuar komisione si komisionet parlamentare dhe nuk ka aty hapësirë që ti të bësh një kërkesë në gjykatën kushtetuese. Tani ti më pyet për politikan, unë po disha politikan, ta kisha bërë si hashtagu, se s'ka mundsi do ta kisha bërë, e disha hashtagu.
33-shin, e doj Hitleri, ashtu da kisha bërë dhe unë. Tani unë po flasë juridikisht, po t'isha politika, do da kisha gjithë në ndryshe problemin. Tani, edhe kjo është vero, po qatë se kuna, Albin Kurti, Albin Kurti nuk bëri, bëri më shumë se shaq, Albin Kurti, në Kosovë, e ka djegur parlamentin, ka bërë më shumë nga aq. Po po erdhi me vota, dhe ne, po mirë tani, nuk po kërkojnë, unë po them që nuk është ai asgjë ajo aty. Nuk është problem fare se u hor. Jo, nuk mos shikoni atë. Problemi është ta ne kemi marrë. Kemë marrë dashjë, ta lësh një sekondë. Okej, mirë, të marr ndonjë gjë për avokatin, për flagadanë, tash apo edhe për penale. Nëse të hedhësh flak në parlament apo të rafësh një deputet të opozitës, na ndihmon për të ngritur komisionet, pra nëse bëjmë këtë, të nesërme ne kemi komisionet, sinqerisht, hajse vetë edhe unë. I rafim dhe për ca gjëra të tjera. Jo, jo, shkojmë të rafim. Jo, jo, pa, në qytet. Nëse kjo do na ndihmonte, pra, do të thoshte dikush që shikoj, po rafëm të robineve, të nesme ke komisionet e ngritura. Direkt ikim. Siç jemi nga kjo, shkojmë rafim. Po, pa, no, po si do ta, si po nuk e harin kështu. Po mirë, mirë, tani ne dimë që se harin. Po kërkoj një zgjidhje, të lutem, të lutem. Them ne flasim si konica që gjen gjithkohë që ta tash. Jo, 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 tash po ska dhën diagnozën, problemi është diagnoza gjë e. Ta tash zgjidhjen. Pra, kjo nuk të ndihmon. Pra nuk e harin nesër nuk do ta kesh komisionin ti se bëre këtë sot në parlament. Ah, nëse shkojmë në gjykatën kushtetuese. Po. Dhe në gjykatën kushtetuese ka prioritete. Dhe ajo e komisionit parlamentar apo kërkesat e parlamentit janë të para. Vinë të para dhe miratojnë më një herë, sepse duhet të eci jeta parlamentare. Kanë poshun. Pra nuk ka, nuk ka për një javë këtë mbyllur. Dhe ti merr vendimin e gjykatës kushtetuese dhe ngre vet komisionin, se e ke kushtetues komisionin. E kemi vendimin gjykatës kushtetuese. Pra kaq e thjesht është. Banë një informacion. Nuk kanë një kanë atë pesë. Pra ne po të bëjmë këtë mekanizëm. Aty ka diçka që fshihet pas kësaj. Atëre, nëse forma e zgjedhur nuk është ajo që të çon tek zgjidhja, un kam frikë se nuk është çështja të gjejmë zgjidhjen e hallit, por të bëjmë formën, pra të bëjmë rëmujë. Dhe kjo është frika që kam unë. Pra që gjitha kjo po përdoret thjesht për të bërë rëmujën. Dhe kjo do të ishte zgjënjëse dhe është zgjënjëse për gjithë ata që me shpresë presin, sepse vërtet, puna që është bërë, për shumull, gjëja më e mirë, opozitare, që është bërë 8 vitet e fundit të opozitës, po them unë, se nuk po i zato 4 të parë, po 12 vite opozit, ka qenë ai komision për inceneratorë. I sakt, i pastër, dolën fakte, provoj, provoj. Provoj dhe që Berisha kundërshtoi. Veti, veti mbaj mend Erjon Velia që ishte bërë kështu me djersë, se më kupton, mbaj mend edhe Ramën që filloi, filloi fliste budalli që domethënë firmosun pam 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 pam. Pra, ajo ishte, ajo ishte, a bravo, nuk u desh asaj. Nuk u desh. Kim që ndërtoi ato? Po thash pra, po prandaj them. Bravo, ta foli. Po pse, pse nuk negocioni me partnerët e një rrugë mos? Po pse nuk? Se nuk shkojnë te amerikanët. Pra një njerëz që nuk ka pra. Nuk mund të dalin te tjetra. Do dalin pak te non grata pastaj. Aktualisht nëse kërkohen nga Zoti Berisha, si mund të kërkosh amerikanëve në këtë rast? Nuk e lë Saliu gazin. Ore, më fal. Të shkoj takoj amerikanët. Sepse çështjet janë vërtet. Nuk e lë, atje komandon Bariu. Pra, pse nuk e lë Zoti? Zoti Bardhi thotë që un kam marrëdhënie shumë të mira me ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët. Po ti marri 35 firma ti depozitoj vet Gazbardhira. Lë Saliu ti depozitoj? Po se nxori datë si Saliu si Lulin nga shkoi një Gazbardhi ti takoi ndërkombëtarët vet. Po ka pasur pra ka thënë. O është alarmik me sekonda e njihni Saliu ju apo jo? Po ja lidhet edhe me Zoti Bardhi, un po e citoj tani, ka pasur takime me ndërkombëtarët në momentin që bënte mbledhje përbashkëta me. Un kam qenë pjesë e Kuvendit të Çiprisë dhe kam firmosur për një komision hetimor. Po. Që ka qenë komisioni hetimor për zotin Ilir Meta, ish presidenti. Për shkarkimin e presidentit. Për të parin apo për dytën? Ka një rregull që quhet, nëse ti merr 1/4 të votave, shëndet. Të pjesëtarëve që ka Kuvendi i Shqipërisë, që janë 145, 35 emra. Nëse ti çon 35 emra, çon një objekt të saktë. Po, objekt. Çon një kërkesë. Objekti ka debat. Sepse thuhet që majoranca sepse ata te objekti, ata objekti kundërshtojnë. Për çfarë do të hetosh? Për çfarë do të hetosh? Shikoj. Pra nuk u përputhet sepse majoranca ato mirë, a mund ju pyet diçka? Ju sfidoj juve dhe avokatin. Jo, ju ju sfidoj juve dhe avokatin. Më thoni për çfarë ka kërkuar një komision, një nga 6 kërkesa, për çfarë është komisioni i radhës? Ma thoni. Si i radhës? Një komision nga ato 6 kërkesa, ma thoni një. Për çfarë kërkojnë? Për hetimin, për çfarë? Një nga primisë të strategjikë. Tani nuk mund ta objekti i saktë. Nuk do mbaj mend gjithë shkrimet e Partisë Demokratike. Janë gjithë shkrimet ato. Ato janë gjithë shkrimet ato. Mund t'i gjejmë, patjetër që mund t'i gjejmë. Specifike. Mund t'i gjejmë. Ma nxirrni një dokument, edhe hajde ta analizojmë bashkë.
Sepse aty thuhet. O, Valter. Heqja e mandatit të Olta Gjaçkës, investitori strategjik me Gonigali, Gërdeci, Çezi dhe shumë tjera. Domethënë, aty ka një organizim të organizuar. E ka për detyrë Lindita Nikolla, e dashur, e ka për detyrë Lindita Nikolla. Nëse ti i çon një kërkesë me 35 firma deputetësh, kërkesë të saktë gjës, se nuk mund të kërkosh komisionin e timor, jam dakord, siç thot Pano për portin e Durrësit, siç tha avokati për një problematik tjetër, po nuk mund të kërkosh ti brenda një objekti 36-7 gjëra. Po pse kjo ka mbetur? Realisht, nëse ka vullnet, janë 6, ndryshme, janë 6 ndryshme. Nuk i keni, ju sfidoj, juve si avokat, juve si media, vërtet do të bëjmë dakord, nuk ka vullnet politik kjo majorancë, po pas të komisionit, nuk ka. Nuk është ky. Dhe unë thash edhe një herë, edhe një herë ka bërë me dhunë. Inceneratorët janë bërë me dhunë tani, ta themi afër. Qoftë kryeministri Rama i ka thënë që Partia Socialiste dhe majoranca nuk ka asnjë lloj vullneti dhe asnjë lloj dëshire për të bashkëpunuar me një ata ja, ta kanë kapur çdo kërkesë. Çdo kërkesë që vjen nga shtetasi Sali Berisha, i shpallur non grata për korrupsion dhe për minim të demokracisë. Nuk e kanë Valter. Problemi aty është kjo. Nuk marrim seriozisht asnjë kërkesë, nuk ka bashkëpunim. Po propozoj të ngritur pa firmën e Berishës. Po s'po e thot më, s'po e thot më se po i pëlqen. Duket se janë bashkë valle dyshe. Po s'po i thot më pra. Rama vdes për të pamë. Valle dyshe po lërat. Rama vdes për të pamë. Berisha, po pse nuk vjen tash ai? Berisha, po shikon nga televizora, pse do haj ty aty ai? Po. Berisha. Duket më interesante. Berisha Berisha ka këshilltarët më të lodhur për momentin, që po e këshillojnë bëj këtë gjë. Ja, ja. Berisha po shkon drejt Ramës tani. Çfarë kërkon Rama po të bësh? Po bën Berisha. Shiko, në 2020, Pano, ty të pëlqen vetë që të bëj Berisha këtu zotri, se e subjekt politik, 2025 në mashu shumë vota të sali u shumë. Pra ndë po thua, nëse Berisha shkon në zjedhje me këtë loj formule, të siguroj që dhe vetë nuk del deputet. Këtu do jemi. Jo, do tot, pra, që këtu ka një situatë win-win quhet anglisht. Pra, qa the në fillim? Ata po kalojnë ligje, vla. Pra, Rama, halin, ku e ka halla Rama? Halin Rama. Rama s'ka halla, zotri, halla kemi në dy. Ku e ka halin Rama? Rama e ka halin, kalojnë ligje. Rama e ka halin, dhe kështë e gjetur disa amendamente të disa muajve më parë, sot. Po, imaginoni, qëfar mund të loja të? Është parlamenti kështu si qështë. Në krau tjetër, Berisha ka halin tek non grata, tek, më falë, tek spaku. Dhe ka halin që të nëmbaj në ajer situatën. Dhe janë të dy win-win situation që e të kjo, fitore-fitore. Më këto fiton njëri, fiton dhe tjetëri. Pra ndaj themi ne që janë bashkë. Po fitojnë ko, qëfar po fitojnë se nëse procesi do të shkoj deri në fund, zoti Berisha nuk është se do fitoj gjë. Nëse ato ligje do të meren, do të zbardhen, mund të ankimojnë nëse në gjukatë kushtetuse edhe për ato që kalonë. Kush e ka mendin e ligjit që po diskutojmë? Kush e kanë ata? Dikur do zbardhen ata. Atë jap një sfidë kanë bërë do ata. Merri 10 deputet të opozitës. Po. Merri 10 deputet të opozitës dhe të mbajnë mend jo këto të javës fundit, se këto të javës fundit s'kan pas faj se si kanë lexuar. Çfarë kanë votuar 10 ligjet e fundit? Nëse e ka një denë se opozitës, asë të njësë kanë votuar, në gjithë jam dhe fundit. Po ti pjetë, thash pa ishte e, po ti pjetë majorancë, që ka votuar, që shë një majorancë, ka i e shë qanë. Asa të dhjithja e sërë, po ti prandaj se më shë qanë, avokat, po ne për këte e duam opozitën tjetë, majorancën e dinëve, ngritë dorë dhe ecë. I qke, po rojë, nuk e prishin, nuk e prishin atë të duam. Filtrin për këto ligje, ne nuk përshikojnë filtrin. Nëse unë do t'isha në kuvënd dhe do t'isha pjesa majorancës, e para i herë këtu ku do ishim, do isha më opozitë se këta që janë. Po gjithsesi, ditë them vetëm diçka, që sot ke deputet të opozitës, se ne i kemi miqë, jemi rritur me njëri tjetrin, kemi qenë në një forum, në një partije, nuk e ka një denë farë se për çfarë arsye, dhe po protestojnë dhe për çfarë arsye janë aty. Ti pyesësh miqësisht dhe vllazërisht dhe shoqëri, çat dushti, nuk e ka iden fare pse po proteston aty. Por zotri, thash një, pse i kthen karriket mrapsh? Nuk e di, nuk di të japi një përgjigje. Simbolika e vërtet, çat simbolika. Nuk e ka iden fare, më nuk e kupton. Pse o zotri, pse pëllet në komision? Se kshu i jam drejtuar, se e kam shok më jam rrit me të. Pse vërtet në komision, nuk di të kthej një përgjigje. Ndoshta në televizor ditë flasi bukur, ë,
Nuk di të t'japi një përgjigje si shok, si mik. Sëse ka idenë se për çfarë për proteston. Sëse është ajo që thot Panua, nuk ka substancë. Është diçka. Ço, e di si forma diferencë. Po drejtohem ty se ty të kemi majora, kështu, opozit tu. Është si xhiro. Është si opozit. Është si xhiro. Bosh. Po nuk e di avokatin. Ti nisi pesën, keni ndonjë mendje për kandidatin? Është si xhiro te Lulbashës. Se nuk e di. I bani mend xhiro te Lulbashës që rrotull kryeministrit 788 a thonim ne, rrezoj tani, mos na iku kësaj. Po ishin ja 50.000 vetë atëre. Po ku kanë? Po ku janë sot? Ta skan as 10% e lutit. Ku janë sot? Ku janë sot protestuesit? Pse nuk lidhen? Pse nuk lidhen protestuesit sot? Po ja u thash pa. Kjo është pjesa e dytë e emisionit. Nuk mendon, nuk mendon. Jo, e kam tani për ta bërë për ide. Nuk mendon njerëj për sepse pse i bllokojnë pasuritë Saliut, pra shumë e thjeshtë. Okej, për këtë arsye? Shiko, po të vësh re, domethënë që nga 14 maj ka një bjerje. Unë po të bëj një analizë të këtij lloji. Unë ju kam thënë edhe në për studio të tjera, në sy. Sikur këta që janë 40 po i marë. Gazmend Bardhi, për shumë, ka marë 3500 vota në Elbasan, të vetat. 300 s'jel Gazmend Bardhi. 200 Sula, 500 Muli, apo s'jel më për. Po Petrit Vasili që ka marë 200 vota sa s'jel, i dy? Tani, sikur gjithë këta... 10% që në tjelin, në? Sepse, sepse kjo nuk hajt më këj justifikimi, do sakrifikojmë në njërtë partë, se nuk po shikojmë në një sakrifik. Po, kjo është një strategi tjetër. Po, që nuk është direkte fidja të tjetër. Po, e pa nërë një, të gaj lokali që është për balë parlamentit, se du të bëjë reklamune, disi kërcis të peshku, së të mbas sakrificës. Ta mbaroj të lutem, ta mbaroj të lutem. Kjo loj strategie, se po t'i shikosh me vëmendje, këto pamit këtu, këta po duket si kur po bëjnë luft të madhe dhe po t'i shikosh pasaj, jo po t'i shikosh, po life janë përgjithisht, ta qeshin. Si mund t'i qeshesh me një kaos ka i të madhe, kushtetuta, regjimi, diktatura, këta qeshin. Qeshin, hedhin atë dhe qeshin, këthejnë kokën nga njërë titrë. Edhe kur, du më thënë, është e çuditshme, ose po t'i shikosh për shëmbull, blokojnë derën atje, dhe kur futet për shëmbull, çuçi, pasa i bjën shpatullave cuqit. E ke përse në cuqit. Në normal të ka qenë... Do më thëmë, tani... Ne e dim shumë mirë se si është... Në ekran, edhe jashtë ekranit, se... Po, ka një gjë media, ka një kuqi kashtë të madhe politike. Pa ne, ke kemi ditë 32 vjerë e rinën, si mori që përshko. Mua më ka thëmë... Realisht, po ti fikim kamerat, a do ndodhin gjithë të skema? I ke parë... Ja, urdra. Po, pra, nuk do ndodhin. Edhe kjo është hipokrizia... Êshtë e formë? Shko, dhe kjo ju duhet të njerëzve, dhe gjo. Kjo ka 32 vjetë që vazhdojme. 97-ën, me. 97-ën, vritej populli jashtë, ata hanin, pinin bashkë në parlament. Gazi sa si doli gjak nga hundët një deputetin nga këta e bandë e kokën hullur e të ishte me këta të shësës. Unë për jafëm sinjeri se nuk se kam problem, jafëm dhe emrën. Deputeti opozitës? Po mërë po, për i dil dhe gjak nga hundët, ishte këtu ishtë kredit. Disha gati t'jep shashamin, aman të keqen. Oke, mirë. Kjo është problem, o show, e gjitha kjo o show. Tani, ka një gjë, populli, njerëzit, dalin vetë kur është situata edhe shumë e rëndë, po është ekonomike, është... Ja, ishte sot protesta në tek ministria. E pe, shumë e bugur ishte. Shumë e bugur ishte për një gjithë të prekshme. Dhe, qëfar ndodhë? Njerëzit dalin vetë kur është situata. Tani unë mund të tjap një shembull ty, në qo se unë i dhunoj të drejtat dikujt para parlamentit, ndërko këta që bëjnë lufta, ti e mblidhen 200 veta për njerës. Të ndërhyn, ore po i dhunon të drejtat Marcelës, aty, buri gruas, i dashurit të dashurës, në që se ndodhë një incident atje. Dhe ne nuk po shikojmë për herë të parë në këto 32 vite, ne nuk po shikojmë, do më thënë, që të ketë, do më thënë, dhe këta s'pokan... Nuk po njallin, le themi, atë interesin e shqiptarve. Këtë po e them që të dilë të populli vetë. Dhe kjo kuptohet pëse, nuk kanë më besim, ose jetojnë luks, këta gogësin. Këta gogësin, këta bëjnë si kur luftojnë 20 minuta dhe pëstaj vend gogësin nga drekat nga vera e mirë që anë. Dhe kjo opozit. Dhe tani, këta kulmi është arritur që më përpara i mblithin njerëzit. Tani nuk po guxojnë dot as... Mirëse, dhe jemi në vitin e 10, ase nuk kanë as bashkit, nuk kanë as... Po pëse me bashkia ta mblithin njerëzit? Po tani ne edhim se si janë bërë protestat në gjithë të vite. Po kushtë ndalë e gjithë fitoj e bashkit?
Urdhro? Kush ndaloi ditë fitoje bashkit? Po kush ndaloi tani? Tani të rishërim të shtatë bashkë. Si është? Si është e vërteta se je dhe politikan. Thuaj të vërtetën siç është. Ka ditë dhe qytetarët. Se si janë mbushur autobusët. Kush ndaloi ta shkatërroje Talie PD-n siç ishte apo ta shkatërroje për ego personale? Kjo është e vërtetë. Që dilit me 7 fraksione. Atëherë nuk kishte as nëngrata, nuk kishte as probleme as ndarje. Jo, nëngrata ishte sa kur bën nëngrata ipi makinën si 97-ën tha qeveria e Meduzës Krimit tani. Basi u bën nëngrata, shkatërroi partinë. Braktisjen e parlamentit. Braktisjen e parlamentit, braktisjen e reformës zgjedhore, braktisjen e gjithë pjesë të parë. Përfundimisht kjo lloj opozite po pret degën e vet. Domethënë derisa. Po është ulur. Okej. Mirë, një pyetje po. Ne shqiptarët kemi se ka ngjerë reminiscencë si na 45 a kjo që gjithmonë fajin në këtë vend e ka opozita. Është mentaliteti i këtij populli. Gjithmonë ne kur iku balli kombëtar, kishin fajin balli kombëtar me ta frashëri. E kishin gjithë, i hym neve 50-10 e sham. Tani e ka fajin, në smir me pushtetin e që vjet. Po kujtim, më fal. Që vjet ka pas burra po ka. Që vjet grabit. Po më fal. Balli kombëtar ka pas. Ti tani mund mendoj se ka populli që s'del. Ai ka balli, kështu që problemi që po tani më ma trego mua ballin thash tani. Po pra, jo çobenit. Mos ma trego mua ballin. Tani po balli luftojmë. Po flas të kontekstin që ne është reminiscenca jone të kaluar që ne çdo gjë fajin e ka opozita. Fajin 10 rama e ka fajin opozita. Shet rama sjella Afgane rama e ka opozita. 10 shet portin e Durrësit rama e ka fajin opozita. Opozita është për të kontrolluar ramën. Po miro, ja komision parlamentare pra ndërtohet. Po s'është komisioni parlamentar që të kontrollon, o zotri. Po do ta bëj olla atë ka. Atë ka. Atë mekanizëm. Atë ka. Ora më falni sekond. Nuk ka. Kush do ta bëj? Kush do ta bëj? Berisha nuk do ta bëj. Komisioni parlamentar ka ndaluar ramën ta kontrollonte. Ora kush do ta duhet ta bëj tani? Po mos të shkojmë në komisionin parlamentar. Do japje përgjigje. Mos shkojmë të mrin 6 deputet të opozitës se oligarku me mand nga mjesi deri në darkë edhe nuk shkojnë dot të përmendin dot emrin parlament. Ai që po përmend te ky zotria që ka marr portin. Po pra po, flamuri trindi bën kafën aty nga mjesi deri në darkë. Ky pra është problemi se opozita është shitur oligarkët. Marrin rrog në parlament, marrin rrog dhe teçeti, te zamiri, te vima, te tjerë. Jo, Valter, shiko, ne orientojmë njerëzit me majoranë. Shiko, ne kemi një gabim. Rama e marrë Mirçënun që vjedh Rama, po i ka mbushur xhepat me lekë dhe këtyre nëpërmjet oligarkëve dhe këta nuk flasin. Po dëgjoj, pikërisht, pikërisht në rast, rinë në rast si legendat e Rumelia për të marrë lekë. Gjithë kushtet e dobët tani. Në pak çaste publicitet kam kaluar çdo limit. Publicitet rikthehemi pas pak. Ç'a limiti më sa ka mbaruar pjesa e parë, ka 15 minuta. Që atëre, okay. Mirë, rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, vjen temi në Frontline. Në këtë pjesë të dytë, e te kaluar në fakt nga pjesa e parë, do doja të njemi me materialin numër 2, lutem regjia, për të kuptuar se si politika po ndërvepron në spakun, apo spaku me politikën. Materialin kthehemi sërish në studio. Ilirmeta bëhet i dyti ish funksionar më i lartë i Republikës pas Sali Berishës që SPAK e ka thirrur në zyrat e tij. Por ndryshe nga Berisha, i cili vendoste të injoronte SPAK-un edhe të hënën e kësaj jave për t'u paraqitur, Meta vendosi të kaloj pragun e të dëgjonte SPAK-un. Është një telenovel. Por pas turit në Agjencitë e Inteligjencës Amerikane dhe organeve ligjzbatuese në SBA, trupa e SPAK ka intensifikuar punën. Në dyert e SPAK u thirr për të dytën herë brenda pak ditëve kryebashkiaku socialist Rakip Suli, i paditur për shpërdorim detyre. Por mua janë shpifje. Por ato që për Suli nuk janë të vërteta, për SPAK janë prova që duhen verifikuar. Ndaj për kryebashkiakun e Kamzës, struktura e posaçme antikorrupsion po kryen verifikim pasuror, mbasi ka regjistruar procedim penal për dyshimet e shkeljes së barazisë në tendera. Por ai nuk është i vetëm aktualisht. Edhe Jorgo Goro gjendet në SPAK pas padis për një afer pronash Neymar. Sa ball do të jetë tërmeti SPAK? Panov, tërmetet nuk parashikohen zakonisht, por ky SPAK-u, da mund të themi se sa ball mund të jetë dhe sa do ta trondisi realisht gjithë themelin e politikës shqiptare? Shumë të shoh të njëjtin skenar që pam në Kroaci. Dhe normalisht për atë po flitet, domethënë një skenar kroat, i cili pas një kohe shumë gjatë korrupsioni, e njëjtë nomenklaturë e cila ishte stabilizuar aty, ishte kozhduar në pushtet, ndërhyri dhe hapi spastroi gjithë rrugën për një demokraci të re funksionale, sepse ky është qëllimi i luftës.
Pra, për pos faktit që këtu duhet përgjigjen penalisht, nga pikpamja politike, unë e shoh politikisht, këtu ka nevojë që në Shqipëri të vendoset terreni demokracisë funksionale. Pra, nuk ka më njerëz të paprekshëm, nuk ka më njerëz, Po, për momentin, domethënë deri në këtë moment jemi në rrugë të mbarë për të rënë miti i të paprekshme nga Mi po, ka rënë ky mit apo mund të themi aktualisht apo duhet që ky proces të shkojë deri në fund për ta kuptuar që miti ka rënë realisht nuk apo jo? Sepse deri tani që flasim, deri tani që flasim mund të jetë shpejt pak tending. Okej, kjo është propra. Domethënë ne jemi në rrugë të mbarë. Okej. Por ti je në rrugë të mbarë, nuk e arritur akoma. Dhe ky tani në këtë moment ne jemi në rrugë të mbarë për të arritur tek qëllimi final që kemi që këtu nuk ka më të paprekshëm. Dhe nuk është problemi se janë vetëm këta. Janë dhe breza që do vinë, sepse ky është dëmi më i madh që ka shkaktuar politikës. Politika 30 vjeçare ka shkaktuar atë konceptin, domethënë këtë psikologjinë që ik vlla, bë ça duash, se kur do ikësh pastaj do shijosh lekët siç ka shijuar të tjerë para te. Kjo nuk ka më. Kjo nuk ka më dhe kjo me sa duket tek zhvën Spaku është sot në kryet lokomotiva e gjithë ndryshimit, por a është mjaftueshëm prekja e Spakut tek parat? Patjetër. Jo, a është mjaftueshëm? Jo, duhet të shkojë deri në fund. Kjo që ka ndodhur deri më tani, sepse shohim nga dënimeve nga 1-2 vite, mund të sjellim vëmendje për shembull disa detaje të fundit që janë për rastin e Zotit Tahiri. Thuhet që po ka një tjetër lloj hetimi që po bëhet për pasurinë. Pra, kishte një dënim, po vuan atë dënimin tashmë në arrest shtëpie, por gjithsesi po shkohet tek pasuria. Pra, a do të dënohen zyrtarët, funksionarët, cilët kanë bërë korrupsione me miliona euro, por në fakt deri le të themi dje, pasurit e tyre mbeteshin të paprekura, kaloheshin disa muaj apo vite. Ky është qëllimi kryesor dhe ky është le të themi thirrja që i bëjmë dhe Spakut. Pra, unë si pano, nga pikpamja politike, unë kam gjithmonë, nuk e kam shumë të rëndësishme se sa vite burg mund të bëjmë ta. E rëndësishme është të marrësh parat. E rëndësishme është të marrësh parat. Mund të lësh edhe një vit burg. Për ta shijuar, më kupton? Për rëndësishme është që ti marrësh të gjithë para. Për ta shijuar burgun. Po, për ta shijuar burgun. Unë ti do t'i paguajmë prap taksat të burgun, gjithsesi. Sepse në burg në fund fare në burg është si të rish në hotel Palek, më kupton? Pra, nuk ja dua fare dhe nuk e kam fare problemet e burgut, kam problemet e parat, të gjej parat. Tani kush është ajo që Spaku ka mbetur pa bërë akoma? Dhe që unë shpresoj që kur pash, le të themi, çështjen e Zotit Berisha, thash më në fund tash ne po nisim një hetim për smbarje. Pse? Sepse hapet rruga pastaj për të bërë gjëra të tjera, do ta them se çfarë. Është hetimi i procedurës. Këtu kemi pasur vërtet follow the money. Pra kemi pasur hetim të vjedhjes, hetim të shmangjes së parave, hetim të mënyrës se si është ndërtuar gjithë zinxhiri ku kanë mbajtur paratë në fund fare. Por nuk kemi pasur një hetim procedurë. Nuk kemi akoma, pra nuk kemi të deklaruar se ndoshta ata janë duke e bërë. Nuk dua ti ashtu fare, pra. Një hetim procedure për inceneratorët. Nuk është halli a mori Lefter Koka këto para dhe mori këtë tjetër. Patjetër ajo është hall. E mbyllëm atë. Tani duhet të fillosh të më thuash pse u miratua ngritja e inceneratorëve. Kush e miratoi? Kush e ndryshoi strategjinë? Pra kjo është hetim procedurës. Pra si janë marrë vendimet? Kush ndryshoi strategjinë? 17 vendime brenda një dite. Bravo. Kush i mori 17 vendime? Duke u bërë. Abre. Kanë deklaruar edhe vetë ata kur u mbyll Elbasani, po, domethënë dhe unë atë po pres. Pjesa e bërjes e organizimit është më vetë thënë. A bravo. Dhe kjo është sepse këtu do shkojmë tamam te koka. Pra në qoftë se ne nisim procedurën, jo vetëm për këtë. Edhe precedenti Berisha e ndihmon shumë, se janë gati. Te Berisha, për shkak të çka kemi? E kemi akuzuar Berishën, është akuzuar Berisha sot për miratim ligjesh që kanë favorizuar në rënë. Standardi familjarët e tij. Është standardi, ky është standardi. Pra, ti ke miratuar një ligj zotri, i cili ka favorizuar në rastin Berishës thot për nga si pasoi korruptive, por në rastin e inceneratorit, në rastin e sterilizimit, në rastin e veprimit që është bërë për çështjen e Beketit, pra të gjitha këto kanë gërdecin kështu e ke biznesin. Po, pra edhe investitor strategjik, pra është procedura, kush i ka miratuar? Pra nga lindi ne nevoja për incinerator. Ne kishim një hierarki veprimesh që thoshte e para ishte ripërdorimi, riciklimi, në fund fare ishte incinerimi. Okej. Kush si doli kjo e fundit e para? Kush vendosi për këtë? Dhe pse vendosi? Dhe pasojë kësaj ka qenë kjo vjedhja që ka ndodhur incinerator. Dhe këtu ne shkojmë te koka. Por të thash edhe një herë, pra kjo ndeshje është akoma në mes. Ndeshja ka 90 minuta, po sra Bilbili deri në fund nuk ka mbaruar ndeshja, kështu që unë presi të mbaroj Bilbili. Jemi në rrugën e fundit, gol. Po, jemi pjesë pas, po, pjesë pari. Unë ditë vetëm diçka. Pa dashur të marr kolegëve,
e kemi thënë dhe stërthënë që SPAK-u dhe drejtësia e re, reforma e drejtësia është investim i parave taksapaguesve amerikanë. Dhe partnerët tanë dhe aliati janë strategjikë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë njerëzit cilët po i rrinë kokë, po japin kurajo dhe po suportojnë çdo kënd që është aty brenda dhe që po përpiqet bëj drejtësi. Duat të ndalim një moment ajo që tha Pano, është një standard shumë i frikshëm që po ndjek SPAK-u, që unë e përshëndes dhe dua që të jetë kështu. Dhe ditë më stërvitur dalë nga turin. Ditë them vetëm diçka. Baz vitit 2010, po marr këto 20 po marr këto vitet e fundit, këto 13 vitet e fundit, ditë them që kush ka firmosur një shkresë është i rrezikuar. Ka shkuar çik më herët. Po pra, jo po them më herët. Okej, po marr 20 vitet e fundit. Okej, e di çfarë ndodh? Kush ka firmosur një shkresë, duhet mos ta zër gjumi. Shkresa ka ndodhur aktualisht, e di çfarë kam dëgjuar. Me hall, ë, jo se ka dhe shkresa. Ka dhe shkresa për shembull, ja të japun, votoi unë çik bashkia për të rritur mirëqenien sot ë atë, ç'a quhet ajo? Atë jo mirëqenien, më fal. Ndihmë sociale. Po atë kush e firmos atë e pas halal se shkojnë ata të shkretët. Por nuk mundem kurse si una që të firmos për shembull një kazan plerash 15 milion lek. Po pra, po sot çfarë po ndodh me gjitha këto sulme? Po ta themun çfarë po ndodh. Po ndodh diçka. Drejtorët nuk po firmosin më asnjë. Si po fikin më largohen, të vinë njerëz me integritet atje. Janë diferencuar, ëh, sepse nuk është e dashur, nuk është problemi që të kesh drejtor dhe të jesh hajdut patjetër, se njerëzit prandaj kanë gjë. Normalisht në Shqipëri, ka një frymë sensibilizimi. Po, normalisht në Shqipëri duhet ndrojë qeveria çdo 2 vjet, çdo 3 vjet. Si Kosova. Si gjithkund, gjoja. Këtu kemi parë neve ka një rregull që thon këta mediokrët, 8 vjet njëri, 8 vjet tjetri. Pastaj thon, u prish ky rregulli se amerikanët vendosën 12 jo, mor jo. Shqiptarët nuk u intereson se thot hajdut për hajdut, po mbaj këtë që është i ngopur, sepse nuk ka alternativë. Vjen dikush, pse duhet ta zëvendësosh Halitin me Panon? Po mbar shembull. Nëse Pano nuk ka një program, nuk vjen me një horizont tjetër, nuk vjen me një frym tjetër, po vjen dhe thotë që do heqin taj, du të të difuzin burg, po ne kemi 30 vjetë që ngjejmë, Saliun do të fusin burg Ramën, Rama do të fusin burg Saliun, Nanon do të fusin burg Meksi, Meksi do fusin... Do me thënë, është e njëta klasë politike, të njëta të premtime, të njëtët njërës që ndrojnë, pa undruar qasja, pa undruar ajo që faru ofrohet publiku, do të kemi po këto qeveritarë, po këto njërës, po këto klasë politike. Dhe frika, se këtu në edhe e fundit dhe mbylla, frika që duhet zërë çdo zyrtar që ka bërë zullum këtë vënd, është kjo drejtësia e re që dikure në përkëmbën, e talën, e burizuan, filluan ti vinin epitete, si që po i vë Saliu, kapsi, spaku, skape, e këto muhabetet e tjera. Por ditë them vetëm ditë shka, që askush është ai skenari, qoftë bulgar, qoftë kroat, para se të hysh në komunitetin evropian, gjdo shte 2-3 vite ose 5 vite më përpara, pa drejtësi nuk futesh atje brenda dhe ne jemi rrugës për në Europë. Okej, mirë. Dhe kjo gjëja që po ndodh këtu është ajo që shqiptarët dëshirojnë çdo ditë. Te mbyll unë, flas më. Okej, avokat, lutem. Rishikimin e çështjeve. Tani dua të dal pak tek emrat. Pam edhe për mes insertit, zoti Meta ishte i fundit që ka ngjitur shkallët e SPAK-ut. Rihapje të çështjeve, siç është kjo e zotit Berisha për cilin dua të ndalem, dhe ka një diferencë, dua të marr dhe opinionin e gjithë panelistëve sot, pse zoti Meta shkon në SPAK dhe zoti Berisha nuk shkoi. Por gjithsesi, tek zoti Meta, që është pyetja e parë, një hapje e një çështje që është rishqyrtuar më parë. Sa efekt do të sjellë me hetimin që po bën SPAK-u tani? A ka realisht prova dhe duhen prova të forta që të sigurojnë hapjen e një çështjeje? Shkoj, që të rihapësh një çështje do të kem prova të reja. Pa prova të reja nuk ta lejon kodi procedurës për ta rihapur, sepse bie ndeshme, bari me bazë të gjithë së gjykuar. Kështu që nëse ka prova të reja, një çështje mund të rihapet edhe ajo qoftë ajo rrugës kombit. Bie fjala për Luzim Bashën që u akuzua dhe u mbyll me procedurë. Dhe ajo mund të rihapet nëse paraqitet një provë re. Nuk ka asnjë lloj diskutimi sepse është korrupsion etj. Vepra për ne do 20 vjet të parashkruhet, pra nuk ka asnjë lloj diskutimi.
Por prova e re duhet të jetë një provë nga ato të cilat që nuk është marrë më parë, pra nuk është pjesë e dosjes, por është një provë e fortë që aty mund të lidhi të gjithë faktet, provat që janë aty në brenda në dosje, që natyrisht që të ndërtohet një impjant akuzator, prokuroria ta çojë gjykat nesër. Për sa i përket Spakut, unë jam avokat dhe unë nuk mund të them tani që Spaku punon, sepse nuk mund ta them dot këtë gjë. Për vokacionin tim të punës, natyrisht për problemet që unë kam me klientët e tjera e tjera. Për mua deri tani Spaku është në niveli mediokër, në pikpamja e profesionalizmit, sepse unë do ta quaja nëse Spaku do niste hetim edhe kryesisht. Më thoni një rast që sot Spaku po heton kryesisht. Një rast që Spaku e ka kryesisht. Përveç se me partitë politike, përveç se të ka quar zotrit këtu, e tjetri e tjetri, më thoni një hetim të Spakut. Nuk e di, duhet parë këtë çështje me Goni Gall. Një tim të Spakut, që po sot ka marrë persona përgjegjësi penale, përgjegjësi penale. U morë zoti Maltezi, janë marrë familja, se tani ne the Maltezi është familja, shën si ka. U morë me nga ana ministrit brëndshëm, Tauland Ballos. Pra, u bë ai që thosht Prishti thosht se ka do gjeni çudira, pra e dinte që do arrihesh në këtë përfundim. Kemi dosje, mund të presësh. Kemi dosje ne Spaku, ne kemi dosje të tjera të cilat ata nuk i kanë lëvizur. Pra, problemi është që nëse Spaku e ka detyrim ligjor, e ka të përcaktuar në kushtetut dhe në kodin e procedurës, kur shikon një vepër penale, është i detyruar të nisë procedimin penal. Unë po ju them juve është parë me figurë, me zë dhe me figurë. Si janë vjedhur zgjedhjet në këtë vend? Ka hapur Spaku në procedim? Fredi Belerin për mban arrest me burg, atë tjetër për jeton e gjendjet lirë, atë me mollën, e ka marrë të pandehur gjendjet lirë, atë tjetër gjendjet lirë, përse këto dy standarte? Spaku duhet nisë për portin e Durrësit, për portin e Durrësit, jo, më fal. Për portin e Durrësit duhet të nisë, jo, jo, s'ka flagrant, nuk është flagrant, nuk është flagrant, se ju nuk keni qenë dietë, keni qenë dietë e gjyqi Fred Belleri do të dëgjosh shumë mirë atje dashë dëshmitar. Me termin që është përdorur që është kapur në flagrant. Nuk është flagrant, mos bie pre asaj, un flas dosjen tani. Problemi flagrant, flagrant, shiko. Tani a kere, nëse do marrim standardin e flagrancës, do të arrestojmë njerëz të flagrant. Jo të bëjmë atë çokën ik natën prokurorit e gjyqtarja dhe thotë do arrestojmë filan kryetarun, po m'jep ti lejen. Jo, nuk është ky standard i jetimit, ky standard bolshevik i jetimit. Dgjoj, duhet të kuptojmë një gjë. Ka dy lloj shtetesh, ka shtet ligjor dhe shtet së drejtës. Shteti ligjor kishte Enver Hoxha, kishte Stalini, Mussolini, Hitleri, ka dhe Kim Jong-un. Shtet ligjor ka dhe ai, se shteti ligjor janë. Unë do preferoj shtetin e së drejtës, ai shteti që ne besojmë tek e drejta, siç besojmë vendet e Bashkimit Evropian. A funksionon shteti së drejtës në Shqipëri? Jo, ja, nuk funksionon. Sepse shteti së drejtës u jep mundësi që të jenë të gjithë për para ligjit. Dhe nëse ne do ta shikojmë Spakun me atë standardin që e kanë futur ata për të arrestuar këtë, të nxjerrë këtë në politika, unë nuk e dua ashtu. Unë e dua që atë tjetër ta nxjerrë në politika me votë. Jo, jo, absolutisht jo. Jo, jo. Të bjerë jo, prej apo mos bjerë prej? Kjo varet pastaj nga ndërgjegjja e gjithë së cilit. Unë kam çështje. Unë kam çështje për çfarë ka arrestuar zotin Dako, më fal, po bëj një pyetje. Për çfarë është arrestuar zoti Dako? Do zoti Dako sot është arrestuar për një leje të vitit 2014. Më fal tani, po jo, nuk është standard ky. Nuk është standard. Nuk ka flagrancë, s'ka flagrancë. Mos ta fusni ndako në burg. Nuk ka standard. O të shiko, Valter, do të kuptosh një gjë, ka dy forma. Po Berisha, burgu, po më fal tani Berisha tani, më lëta të mbaroj e filloj prapë. Jo më të filloj, po më thuj. E dini ju kush janë 7 masa arresti? Janë 7 në hierarkinë e masave janë 7. Fillojnë nga garancia pasurore dhe e fundit është masa e para fundit është masa e arrestit në burg. Tu s'ka garanci pasurore. Tani më falni sekond. Jo, është të them si për të vatur në burg. Për arrest me burg jo ekziston, është në kodin e procedurës. Pra ne arrim gjithmonë tek e fundit. Dhe kodi i procedurës e ka përcaktuar. Kur ti merr masën e arrestit me burg, kur ti kapesh në kryen e veprës penale, pra krye je dhe vepra penale pa shikoj dënimi mbi 5 vjet. Dhe kur ajo vepër penale ka rrezikshmëri të lartë shoqërore, për bën rrezikshmëri për prishjen e provave, sepse ti je duke kry, mund ta prishësh, mund të kryesonosh dëshmitarët e tjerë, ose je duke ushtruar funksionin publik si Erion Velia, për shembull, ishin hetim. Do të ishe marrë një masë që mos shkonte më në punë. Është hetim pra. Ky është standardi i shtetit ligjor. Un jam për modelin Mediu. Zoti Mediu po hetohet, po bëhet gjyqi. Kur të mbërfundoj të marr valizhen dhe të shërvoj dënimin. Un për këtë standard jam, nuk jam për standarde arrestime gjyqje popullore. Të janë gjyqje që të mblidhemi ne këtu në studio, të diskutojmë unë dhe Valteri këtë drejt, nuk ka të drejtë. U arrestua, standardi europian, kështu është. Shteti së drejtës flas. Okej. Okay.
A ishte ati ligjor pasaj, është aji 25, s'ti fusë në bun, ti kredi ma tjesë, e kishfaj barjo, e kishfaj barjo mari që ishe trastare, i kështë cilonja ta deputetë të paleta, ani për në standarte, dua përgjigje nga panelistët pas publicitetit. Rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në pjesën e tretë të Frontline në këto minuta të fundit për të diskutuar një çështje që sigurisht mes dy aleatëve, si zoti Berisha dhe zoti Meta, duket se ka sjell e njëjta qasje, qëndrime apo veprime të ndryshme. Zoti Meta ka shkuar në SPAK, ndërsa zoti Berisha ka refuzuar edhe prej dy të hënash tashmë, apo në dy thirrjet e fundit që i është bërë për të paraqitur atje, nuk ka shkuar dhe dua një mendim nga Poli Hoxha. Zoti Hoxha, lutem më trego pse thirrjet nga SPAK interpretohen ndryshe nga dy aleat të cilët kanë bashkëpunuar në vitet e fundit dhe që sigurisht dihet edhe lidhja e tyre e afërt patjetër. Pra pse kanë dy qëndrime të ndryshme ndaj drejtësisë shqiptare? Shiko, zoti Meta e ka shkelur një herë këtë rrugë, pavarësisht se ka qenë drejtësia e vjetër. Ka ndjekur procesin deri në gjykatë të lartë me avokat, ka marrë pafajsinë dhe u fuqizua politikisht. Për mendimin tim, do më thëmë, situata penale, me aqë sa di unë dhe ledzojmë këshu, e zotit Meta shumë momentalisht, shumë erën se zotit Berisha. Çështja është që zotit Meta është pa imunitet. Dhe çdo çedim i vogël nuk zgjat as 5 minuta për sistemin. Ndryshe nga zoti Berisha, që edhe zoti Berisha... Po dhe, ata duke që kur pe ambajnë vetë imunitetin zoti Berisha, se më përdojnë një akshin equr nga parlamente. Më shumë po fiton ko, edhe nuk e kuptoj dhe rrugën sot e pash në një konferencë pas gjarjeve të parlamentit, që atë që zoti ju në goj për në pauzë për... që doli tek Selia. Dhe pse zoti Berisha del nga Partia Demokratike? Jo vetëm që doli nga Partia Demokratike, pavarësisht se ju kishte thënë në mbledhjen e fundit, ju tha këtyre gazbardistave që unë do të ndjek vetëm personalisht dhe nuk do nga troj partin. Se parti quen ata, dersa grupë bashkë e tjere tjere. Okej, po ishte me logo sot? Po, ishte me logo dhe ka folur jashtëzakonisht shumë rëndë. Edhe për te etikës, për një ish president, për një ish kryeministër, çfarë nuk ka thënë për tre njerëzit, dy që e tojnë dhe një që është gjyqtare e procedurës. Nuk se s'dua t'i citoj, sepse Laro... Po, i kemi ndjekur sot në raporteve, po? E gjithë kjo situata është që unë, për vetën time, kam këtë dhe kam thënë, edhe jam shumë i këthjelë, shumë i qartë. Unë nuk e kuptoj se qëfar kërkonë zoti Berisha, do më thënë, ka një enigmë këtu, do më thënë, e vetëme që më shko në mëndi është fitimi kohës, sepse procesi, makina është ndezur, procesi ka filluar. Zoti Berisha nuk mund të mbrojt do të, ose aj mund të kryoj atë aureolen e një loj mbrojtje publike me konferenca shtypi, me njërës që i bëjnë avokatinë në për studio, por në dinin time, SPAK dhe Gjykata e Posaçme, ashtu si marinarët e Odiseut, i kanë mbyllur veshët me dy. I kanë mbyllur veshët, nuk në ndjekin neve. Çështja është që zoti Berisha është, për mendimin tim, është duke vepruar, ose ata që i këshillojnë, jashtëzakonisht shumë gabim, sepse ka vetëm tre rrugë. Një rrugë e zotit Berisha është të ngrej popullin dhe atë që quan diktatur, atë që quan skap, organizat kriminale, ta rëzoj. Ta rëzoj bashkë me sistemin, bashkë me Edi Ramën që e kontrolloka. Rruga e dytë është të ndjek procesin dhe të marrë avokat të mirë, jo avokat që e duan pa kushte, dashuria pa kushte nuk të qonë asë gjikundi, vetëm tragedira të sjellë. Dhe të marrë avokat të cilët mendojnë, në qoftë se është bërë një hetim i keqë, si që pretendojnë, në qoftë se është shkelur kushtetuta, aqë më mirë duhet të gëzojnë edhe avokatët dhe zoti Berisha. Dhe rruga e tretë është, me qenë se zoti Berisha nga fjalia e parë deri tek e fundit e quan politike, është kërkesa
domethënë te rruga e dytë duhet të shkoj deri në Strasburg, po duhet i kaloj shkallët. Duhet se nuk është Zoti Berisha që thot që interpreton gjykatën kushtetuese. Nuk është asnjë qytetar në Shqipëri. Nuk as ne si jemi do të interpretojmë. Ata nuk janë budallën që ngulin këmp. Mënyra si kanë interpretuar godita. Do Zoti për Zotin Berisha ta kenë interpretuar gabim. Apo jo? Dhe rruga e tretë është azili politik. Sepse ti je përball një regjimi, në qoftë se thot jam dhe kryetari i opozitës që po na shtyp një regjim, një diktaturë, ka dhe shembuj si Mujahedinët, luftuan me opozita iraniane që erdhi. Prandaj dhe janë në ekzil, ka patur shumë raste në Verozha. Gjithë i përzuri me dhunë, e kryuar një qendër në Bruxelles, apo në qendrat tjera të Europës, deri sa u rëzua regjimi. Por, kjo mënyrë, këtë në mënyrë unë, me logikë, që po ndjekë Zoti Berisha, më shumë duke si një ngelje e orës në kodë, dhe është e vërtet, tani ti je gazetare vjetër, unë jam gazetare vjetër, është e vërtet që me një shkrim, me një emision, dikur, ndikoj një vendim gjykate, një prokuror, një policë. Sa e mundur është kjo realisht? Sot, do më thënë, kam baruar ajo loje epoke, do më thënë. Madje edhe sheshin si kur të mbush plot, që s'po e mbush dot, edhe sheshin si kur të mbush, me drejtsin jo, sheshin mund të mbush plot për të rëzuar për Edi Ramën, dhe prapë se rëzën dot. Oke, Zoti Valeri, a është më i guximshëm Ilir Meta që shkoj në SPAK, se sa Berisha? Më i logjikshëm do thëja, një më i guximshëm. Okej, marrë së vetoni. Që tha Poli që një çedim i vogël i Metës do ta çonte drejtsinë që ta shoqëronte me forcë. Ndërsa sot Berishën e mbron imuniteti dhe kapet pas kushtetutës që thotë në 1977 nuk lejon 1, 2, 3, 4, 5, 6 gjëra. Po, procedurë. Ndërkohë që GKO-ja e ka rrëzuar këtë gjë, diem duket, dhe dal një vendim që ja, do pyes avokatin pastaj për procedurën çfarë ndodh. Që nuk ka shkelje procedurën. Gjithsesi e marr të mirë qen që Berishës i është shkelur procedura dhe po i cënohet e drejta e tij kushtetuese si deputeti i Kuvendit të Shqipërisë. Nëse ty të çadon kjo gjë nga ana e drejtësisë, kjo nuk të bën më pak ose më shumë fajtor. Kjo ty të bën një njeri të përgjegjshëm që të shkosh atje dhe mos t'i japësh përgjigjet nga selia e PD-s, nga balkoni i parlamentit si papa, nga rruga, nga një rrugë ku mbledh gazetare dhe jep deklarata, nga tymi dhe tymnaja e kuvendit me karrige të përmbysura, por të siguroj avokat të mirë, të zotë, Shqipëria ka shumë, po shumë të tillë, se kam treguar që ka shumë të tillë, mund t'i japin dhe asistencë falas pa tjetër njërës që e simpatizojnë, dhe dy nga ata më të mirët i ka në shpi, dy avokat prestigjoz, paktën për shumë vite ka qenë nga më të paguarit. Djalin dhe vajzën kanë pasur kontrata me qindra mijëra euro, kanë përfaqësuar kompani shumë të mëdha e fundit dhe të shkojë dhe të jap përgjigje jo vetëm drejtësisë, po 1001 pikë pyetjeve të shqiptarëve dhe të demokratëve. Sot demokratët janë në një dilemë ku disa janë të ndarë dhe thonë po i bëhet pa drejtësi Berishës dhe e mbështesin atë gjën, disa tjerë janë dilemë dhe thonë, pse ky njeriu i fort, i hekurt, ky njeri me duart pastra që ka pasur këtë slogan i trëmbet drejtësisë. Dhe sot, Berisha duhet t'i japë këtyre 1001 pseve përgjigje duke u përballur me drejtësinë. Dhe nëse zotëria në fjalë i kanë hyrë në hak, ka pasur se mua më duket sikur ndoshta i kanë hyrë në hak atit, për një çështje që ka ndodhur para 200 vjetësh. Ndoshta mund ta rrëzoj me procedurë, ka shkallë gjykimi, ka tre shkallë gjykimi, ka Strasburg, ka 1001 gjëra. Por, duke i bërë një disë drejtësisë, duke i bërë një sfidë të fortë, duke përmëndur me emra mbi emra, prokuror, gjyqtar, oficer policisë, familjar tyre, me maqe me mi, kë kanë kushuri, kës kanë kushuri, kjo të regonë që Berisha i druhet dhe i friksohet asaj qka ka firmosur dhe me veprimet dhe mos veprimet e ti si kryeministër, ka pasuruar familjarët e ti. E qartë. Mirë, avokat, nëse ju do të kishit mundësit të bënit një mbrojtje për Zotin Berisha, si do të abënit? Qa do t'i këshëllonit ati si avokat? Unë jam avokat i dhëndrit Berisha, Zotit Berisha, një avokatët. Por, Zotit Berisha ka dy avokat, Zotit Gjokuta, i që është gogja avokat i mirë, ka dhe i dikët tjetër.
Un kam fol me zotin Gjokudaj se për shkak të lidhjeve të punës që kam me të, punojmë bashk. Zoti Berisha nuk është po i fshihet drejtësisë. Zoti Berisha ka një qëndrim. Qëndrimi është tjetër gjë dhe refuzimi është tjetër gjë. Zoti Berisha ka thënë që në kryet herës që ndaj meje do të ishte bërë një procesi i rregullt. Pra, që prokuroria të shkonte në parlament kërkonte të kërkonte autorizimin, do t'i jepe autorizimin, do votonin të gjithë dhe unë dhe ai vetë do votonte që t'i jepe dhe do vjen dispozicion. Në momentin që prokuroria shqiptare nuk bën këtë procedurë, do të thotë që ka shkelur procedurën. Apo mbrohet apo fshihet Zoti Berisha pas procedurës dhe do ta foni si avokat. Nuk është fare aty, jo, nuk është fare. Zoti vendos këtë që Zoti Berisha, shiko, thon italianët ka një shprehje, po kur je idiot bu prokuror thon. Ma thëmë, prokurorët nuk se ka në cilësi të lartë, nivel të lartë, zgjuarësi e inteligjence, sepse avokati është më i mirë. Ta idiotët me qëtësi, problemi qëndronë që... Shkove logik, ta idiotët, kush i nxjerr idiotët? Tani, problemi qëndronë që... Prokurori është avokat, nuk është gjyqtar. Prokurori nuk është avokat, është gjyqtar. Është gjyqtar i egjë vendosë. Po, pra. Tani, gjërat rrodhën si rrodhën. Neni 5-1. Po pra ju vetë keni folur me zotin Gjokudaj. I konvencës europiane. Jo, nuk po flasim fare për neni 73, nuk po flasim neni, po flasim për neni 5.1 fraksion 1 të konvencës. Do ta akushëlloni të njëjtën mënyrë. Po pikërisht që kam, po pikërisht është normale. Avokati nuk mund t'i thot atik ik paraqitur për duke kur ndaj te ka nisur një procedurë gabuar. Si, avokatin ti e merr që për procedurën e merr. Ti avokatin e merë për procedurën, dhe ti kure pjët, ndaj meje është ka djallë kjo, qa di thua shtia ti? Që ikë paraqitu, ti a i të merë të këshilohesh, dhe avokati qa du ti thot? Ja ti ishi ty, qa di thoshit? Kur kushtetuta, kur konventa europiane, kur një vendim i viti 2011, për aset të tila, për një deputet të turke, e ka të përcaktuar qartë intensitetin e heqjes së lirisë, intensitetin e kufizimit lirisë, dhe nuk ka lënë fare hapsirë. Tani, problemi që ndronë këtu, më falë. Me që se kishim të gjyqtarja. Gjyqtarja është i gjyqtare që është heqër për korupcion në vitin 96. Dhe është heqër pikërisha Zoti Berisha, kur ka qenë president. Në gjykatë e fjerit, e kam djerë unë atë vendim. Atë vendim e kam bërë unë publik, të gjyqtare, suke dinde asë njëri. Problemi që ndronë që gjyqtarja me dy shok kolegët e saj janë shkarkuar në Këshillin e Lartë të Drejtësisë 96 për korrupsion. Dhe është futur në sistem. Berisha kontrollonte këtë. Më fol, ishte kryetari, ishte kryetari i Këshillit të Lartë atë. O tani o Valder, po ka qenë sistemi ndërtuar dhe në 2016 ka qenë presidenti, ka qenë presidenti 10 vjet atë, prandaj po të pyet. Jo, ka qenë deri në 2016 e mbaron mend besoj si ka qenë. Kështu ka vazhduar. Deri vonë deri me topin. Jo me topin, deri dy, sa përshoj reforma në drejtësi, pra. Dhe problemi që ndronë, kjo gjyqtare është kërkuar dorëheqja, sepse kërkuar dorëheqja e përcakton neni 16, 17, 19 i kodi procedurës. Një, dhe ana morale, kër unë ta kërkoj ditë shka, që ti vetë ti si gjyqtare duhet ta pranosh, se s'ka si problem tjetë, të ta marrë një kështjetë. Është ngritur dije kjo. Është ngritur dije na Zoti Gjokudaj. Po këtë e di se ti avokat, vetëm një ndryrë të vogël. Që dhe po të doj gjyqtarja nëse nuk do duan të gjykojnë. Ajo kërkon dorëheqje, ka arsyetime dhe pranohet. Dhe është rikthyer kjo gjyqtare, më fal dhe diçka tjetër. Kjo gjyqtare është rikthyer në sistem në vitin 98 nga presidenti Recep Mejdani. Dhe në atë periudhë ka pasur një vazhdimsi kjo gjyqtare, është goditur sa gjyqit me një armë nga një ishi persekutuar se i mori shtëpinë. Dhe ai persekutori shkoi përsëri në burg, sa doli në burg e futi prapë Irena Gjoka në burg. Po normale, dhe tani gjithë këto, kjo gjyqtare u gjet pikërisht kjo për të bërë një proces ndaj Zotit Berisha. Ja kjo është e gjithë, që kërkon standardi, kërkon standardi. Nuk po shkon për gjyqtaren apo për kushtetutën. O zotri, ne kërkojmë gjyqtare, shiko. Po fenta vjen gjyqtare, fenta vjen vet Berisha gjyqtare. Ju lutem, pa në gjyqtaria ka shkel kushtetutën me vendimin. Gjyqtaria me vendimin ka shkel kushtetutën. Ajo do çështja do vazhdoj në apel e gjykatës le me radhë. Ju lutem avokat, ju lutem. Shiko, avokati është në fushën e vet tu. Mirë, po, do bëjmë mbrojtjen e vet tani. Tani ti më kondicionon mua. Ai me rrogën më do të thotë. Më thuaj mendimin e fundit. Ilirmeta ta shkon me këmbë të veta. Berisha jo. Për kufizo. Natyrisht që nëse çdo gjë do ishte drejt, njerëzit nuk do ishin detyruar të merrin avokat. Pra, nuk është herë e parë, mund të jetë 1000 raste në vit që prokuroria të pron, prandaj merr tjetri avokat, që të shkojë avokati dhe të bindi atë. Ajo që jam interesuar unë është
e thelbi, pra fakti, ngjarja, sa dhe si është vepruar në lidhje me klubin Partizani. Sa dhe si janë vlerat. Është themeli, është themeli. A bravo, unë këtu jam interesuar. Këto që pretendon Berisha se procedurë. Okej, ik, vazhdo dhe në fund. Po sepse tani jemi unë jam interesuar për atë. Dhe dua të shikoj që kjo gjëja të ecë, pra të dalë e sukseshme, nuk ka rëndësi se si shkon vendimi në fund. Nuk kam më sekonda. Por ky më falni precedent të merret dhe të përdoret për të gjitha rastet, sepse ky është benefiti më i madh. Precedenti. Okay. Precedenti i studimit i hetimit të procedurës. Kjo është e gjitha. Sa ligje janë firmosur në Shqipëri për interesa ramën 1500. Okej, mirë, faleminderit. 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 Faleminderit